përshëndetjen zënës, sot së bashku me ju do t'jem unë mësuesja Miranda Lushaj, ku në lëndën e matematikës do të mësojmë rreth njësisë mësimore, shoqërimi i mbledhoreve. Ju lutem që së cilin nga ju t'i hapni librat e matematikës në faqe 112. Duke bërë grumbullimin e mbledhoreve, shumën 17 plus 35 plus 23 mund ta njësojmë në 3 mënyra. Le t'i shohim së bashku 3 mënyrat e zgjedhjes së detyrës. Së pari, në formën e parë apo në mënyrën e parë, shoqërojmë mbledhorin e parë me mbledhorin e dytë. Pastaj, ato i mbledhim me mbledhorin e tretë. Pra, 17 plus 35 i vendosim brenda kllapës. Plus 23. 17 plus 35 është e barabart me 52. Plus mbledhori 3 që ishte 23. Shuma është 75. Kjo ishte mënyra parë zgjidhjes së detyrës. Le të shohim së bashku mënyrën e dytë. Përsëri i kemi 3 mbledhor dhe janë numrat e njëjtë. 17 plus 35 plus 23. Këtu do të shoqërojmë mbledhorin e dytë me mbledhorin e tretë. Pra, 17 plus brenda kllapës vendosim numrat 35 plus 23. Pra, 17 plus 35 plus 23 është e barabart me 58. Pra, 17 plus 58 është e barabart me 75. Ndërsa, tek mënyra e tretë, kemi 17 plus 35 plus 23. Këtu, ndërrojmë vendet e numrit 23 apo mbledhorit të tretë me mbledhorin e dytë që është numri 35. Më pastaj, shoqërojmë mbledhorin e parë me mbledhorin e dytë. Pra, brenda kllapës, vendosim numrin 17 plus 23. 17 plus 23 është e barabart me 40, plus mbledhori 3 që është numri 35. Pra 40 plus 35 është e barabart me numrin 75. Grupimi mbledhoreve bëhet për ta gjetur më lehtë shumën e numrave. Le të vazhdojmë në formën e njëjtë, duke bërë grumbullimin e mbledhoreve, do të njësojmë shumën. 16 plus 29 plus 34. Pra, brenda kllapës, shoqërojmë mbledhorin e parë dhe mbledhorin e dytë. Ndërsa jashtë kllapave vendosim mbledhorin e tretë që është numri 34. 16 plus 29 është e barabart me 45, plus mbledhori 3 që është numri 34, është e barabart me shumën 79. Mënyra dytë e zgjedhjes së detyrës. Këto shoqërojmë mbledhorin e dytë me mbledhorin e tretë. Numrin 16 që është mbledhori i parë vendosim jashtë kllapës. 16 plus brenda kllapës vendosim 29 plus 34. Pastaj vazhdojmë 16 plus 29 plus 34 është e barabartë me numrin 63. Kur ti mbledhim numrin 16 plus 63, fitojmë shumën 79. Tek forma e tretë apo tek mënyra e tretë do ndrojmë vendin e mbledhorit të dytë me mbledhorin e tretë. Më pastaj do t'i shoqërojmë mbledhorin e parë me mbledhorin e dytë dhe mbledhorin e tretë do ta vendosim jashtë kllapave. Pra, 16 plus 34 është brenda kllapave plus numri 29. 16 plus 34 është e barabartë me 50 plus 29 është e barabartë me shumën 79. Grupojmë mbledhorët dhe lehtësojmë njësimin e shumës. 27 plus 46 plus 13. Në të njëjtën formë veprojmë edhe këto, duke shoqëruar mbledhorin e parë me mbledhorin e dytë. Pra 27 plus 46 i vendosim brenda kllapës, plus numri 13 që është mbledhori i tretë dhe pastaj vazhdojmë me ecurinë e detyrës, që zgjidhja është 27 plus 46 është e barabart me 73, plus 13 është e barabart me 86. 27 plus 46 plus 13. Në këtë rast, mbledhorin e parë vendosim para, plus brenda kllapave shoqërojmë mbledhorin e dytë dhe mbledhorin e tretë,
Më pas vazhdoj me cërinë e detyres. 27 plus 46 plus 13 është barabart me 59, dhe kur mbledhim këto dy, fitojmë shumën 86. Ndërsa, tek forma 3, do bëjmë kështu. 27 plus 13 do shoqërojmë mbledhorin e parë dhe mbledhorin e tretë. Pastaj, mbledhorin e dytë do e vendosim jashtë takllapave. 27 plus 13 është barabart me 40, plus mbledhori i tretë, në këtë rast që është numri 46, është barabart me shumën 86. Shprehja dhënë me fjalë i shkruajmë si shprehje numerike dhe njësojmë vlerën e tyre. Pra shprehit të cilët janë me fjalë, do t'i shprehim si numra. Le t'i shohim bashkë zgjidhjet dhe cërinë e detyrës. Shumën e numrave 23 dhe 38 e rritim për numrin 17. Ja si duhet vepruar. Brenda kllapave vendosim numrin 23 dhe numrin 38. Plus 17. Kryejmë veprimet brenda kllapave. 23 plus 38 është e barabart me numrin 61, plus numri 17, më pastaj fitojmë shumën 78. Numrin 47 rrite për shumën e numrave 23 plus 19. Kur thot numrin 47 rrite, duhet të dim që kemi të bëjmë me vlerën plus apo shenjen plus, që do të thot këtë numër do të arrisim për shumën e dy numrave. Cilët ishin ata dy numra? Ishin numri 23 dhe numri 19. Le të vazhdojmë pra, numrin 47 e përshkruajmë këtu, ndërsa kryejmë veprimin brenda kllapës. 23 plus 19 fitojmë shumën 42. Më pastaj mbledhim numrin 47 plus 42 është e barabart me numrin 89. Detyra 5 thot kështu. Sara i ka kursyer 37 euro, kurse vëllau i saj Luli 25 euro. Duke i vlerësuar ata për kursimet të bëra, nëna u dha edhe 35 euro. Sa euro kanë ata së bashku? Le të njësojmë së bashku. Pra Sara ka kursyer 37 euro. Vëllau i saj ka kursyer 25 euro. Nëna, për t'i shpërblyer, ju dha atyre dhe 35 euro. Le të vazhdojmë me cërinë e detyrës. Numrin 37 e përshkruajmë dhe kryejmë veprimet brenda kllapës. 25 plus 35 është e barabart me numrin 60. Pra, 37 plus 60 është e barabart me numrin 97. Ndërsa, përgjigja është. Sara dhe Luli kursyen së bashku 97 euro. Këtu le të ushtrojmë së bashku. Duke shoqëruar mbledhorët, le të njësojmë shumën. 18 plus 37 plus 22. Këtu do të ndrojmë vendin e dy mbledhorëve, mbledhorit të dytë me mbledhorin e tretë. Dhe brenda kllapës do vendosim numrin 18 plus numrin 22. Që nuk kupton që do të shoqërojmë mbledhorin e parë me mbledhorin e dytë. Pastaj këtu vendosim mbledhorin e tretë. Kryejmë së bashku veprimet brenda kllapës. 18 plus 22 është barabart me 40. Plus 37 na jep shumën 77. Edhe tek detyra e radhës do të veprojmë në të njëjtën formë. 43 është mbledhori i parë. 24 është mbledhori i dytë. Dhe 27 është mbledhori i tretë. Këtu do ndrojmë vendin e mbledhorit të dytë me mbledhorin e tretë dhe fitojmë 43 plus 27 plus 24. Brenda kllapave shoqërojmë mbledhorin e parë me mbledhorin e dytë dhe jashtë kllapave vendosim mbledhorin e tretë. 43 plus 27 është barabart me 70. Plus 24 fitojmë shumën 94. Analizojmë figurat dhe plotësojmë fushat e zbrazëta. Këtu do mbledhim 13 mbledhorët. 28 plus 19 plus 12 fitojmë shumën 59. 33 plus 17 plus 12
fitojmë shumë në 62. 11 plus 49 plus 13 fitojmë shumë në 73. Dhe detyra fundit, apo figura fundit, përmban këta mbledhur. 25 plus 37 plus 23 fitojmë shumë në 85. Shumës së numrave 34 dhe 19 i rritim për ndryshimin e numrave 83 dhe 60. Cili numër fitohet? Le të njësojmë së bashku në formën e gjatë të zgjidhjes së detyrës. 34 plus 19 i vendosim brenda klapës me që thotë se shumën e numrave 34 dhe 19. Pastaj, me që të përmendet fjala i rritim, ne duhet të vendosim shenjën plus. Për ndryshimin e numrave, me që është fjala ndryshim, këto nën kuptohet që dy numra do të zbritë njëri me tjetrin. Prandaj vendosim numrin 83 minus 60. Më pas, kryem veprimet brenda klapave. 34 plus 19 është barabart me numrin 53. Plus, 83 minus 60 është barabart me numrin 23, që fitujmë shumën 76. Duke shoqëruar mbledhurët, le të njësojmë shumën. 27 plus 3 plus 8. Pranzënës të dashur, këtu çfarë mund të bëjmë? Mund të shoqërojmë mbledhurin e parë dhe mbledhurin e dytë. Pra, 27 plus 3, neve na krijon një 10 të plotë, që është numri 30. Dhe pastaj e kemi më të lehtë të mbledhim me mbledhurin e tretë, që është 8, dhe të fitojmë shumën 38. Në të njëjtën formë, duhet të veprojmë edhe me detyrat e radhës. Pra, 34 plus 6 plus 2. 34 plus 6, sa na bëjnë? Fitojmë ne 10 të plotë, që është numri 40. Plus 2, fitojmë numrin 42. 48 plus 5 plus 2. Këto, cilin mbledhor duhet ta shoqërojmë me cilin që të fitojmë 10 të plotë? Duhet pra mbledhorin e parë me mbledhorin e tretë, sepse 48 plus 2 fitojmë shumën 50. Plus 5, që është mbledhori i dytë, fitojmë shumën 55. Në të njëjtën formë veprojmë edhe me rastet e tjera. 63 plus 8 plus 7 fitojmë shumën 78. Tek detyra e radhës duhet të shoqërojmë mbledhorin e parë me mbledhorin e dytë. Sepse 5 plus 85 formon një 10 të plotë që është numri 90. Dhe pastaj e kemi më të lehtë gjetjen e shumës. 90 plus 6 kemi shumën 96. 13 plus 7 plus 1 kemi shumën 21. 7 plus 51 plus 9 fitojmë shumën 67. 76 plus 4 plus 4. Këtu shoqërojmë mbledhorin e parë me njërin prej mbledhorëve tjerë, me që kemi vlerën e njëjtë. 76 plus 4 plus 4 fitojmë numrin 84. Mirë po, 82 plus 3 plus 8, numrin 82 me cilin mbledhor duhet shoqëruar? Duhet shoqëruar me mbledhorin e tretë, për arsye se 82 plus 8 fitojmë numrin 90, plus 3 është numri 93. Për detyrë shtëpie, puno detyrën 4 në faqe 113. Nxënës të dashur, kjo ishte e gjitha sa i përket kësaj njësie mësimore. Miru pafshim dhe miru takufshim për sëri bashk.